Për të qëndruar pikërisht tek ky fenomen, duket se ka pasur një interes edhe sa i përket akuzave të hedhura nga revista e New York Times sa i përket presidentit Vuçiç për lidhje me krimin, edhe aty hidhen akuza të forta, duhet thënë për të. Kjo ka qenë ndoshta edhe nga pikat më të forta, mbasi nëse ju kujtohet 3 ditë përpara vetë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić bëri një shkrim, bëri edhe një kërkesë ndaj departamentit të shtetit dhe gazetës revistës New York Times magazine, i bëri një kërkesë dhe kërkoj që të hidhej poshtë ai artikull edhe ai investigim i atij artikulli. Mirë po, Derek Çollek, në pyetjen që sa beson ai në kredibilitetin dhe besueshmërinë e këtij artikulli, se vërtet është ashtu siç është shkruar në këtë artikull lidhur me pjesëmarrjen e presidentit të Serbisë në korrupsionin dhe kriminalitetin në Serbi, duke përfshirë dhe instancat e larta të qeverisë serbe, Derek Çollek tha që nuk e përjashtoi mundësinë të kësaj, tha, dhe fajsoi për këtë, fajsoi Beogradin, drejtpërsëdrejti në mënyrën e sqarimit ose në mënyrën që ai ju kundërpërgjigj senatorit Menendez lidhur me këtë artikull, tha se kjo edhe mund të qëndroj. E kuptoj.